Mirë, të ndalim pak se si pasqyrohet në mediat përkatëse marrëdhënia Shqipëri-Greqi, e cila vite më parë patjetër që ka qenë shumë herë më shumë sensitive edhe për të drejtat e shqiptarëve gjithashtu atje kanë qenë në një luftë madhe, në pikpyetje të mëdha, por sot situata ka ndryshuar. Megjithatë, në ditën e djeshme patëm një bisedë e cila për cilën edhe miqe kolegë e kanë zbardhur si intervistë, siç ka qenë edhe problemet me lejen e qëndrimit të shqiptarëve në Greqi. Në fakt, kjo është një temë delikate, sepse i ftuari ditën e djeshme e paraqiti si një formë selektizmi, por ndërkohë nga ana tjetër thamë edhe në hapjet programit që media ka një rol shumë të rëndësishëm. Herë ajo mundet qetësoj gjakrat, por edhe mund t'i ndez akoma dhe më shumë. Studimi ka objektiv kryesor të analizojë në mënyrë rigoroze rolin që luajnë disa media, gazetarë dhe opinion bërës në formimin dhe konsolidimin e stereotipeve dhe paragjykimeve negative dhe në përhapjen e gjuhës së urrëtijes. Për t'ju kundërvënë këtyre me mjete dhe materiale që mund të përdoren nga media, gazetarë, palët e interesuara në dy vendet edhe më gjërë, për të identifikuar dhe nxjerrë në pa histori pozitive, rrëfime dhe element që mund veprojnë si urbërës dhe aktor të pajtimit. Në fakt, raporti në kuadër është bërë në kuadër të një projekti mbi marrëdhëniet Shqipëri-Greqi, ka të bëjë me mënyrën si mediat në Shqipëri raportojnë mbi ngjarjet që ndodhin atje, por edhe në Shqipëri, dhe raporti në fjalë përfshin një periudhë monitorimi maj-shtator 2022 dhe zbatohet nga Eliamep, nëse mund ta themi kështu. Po besoj do kemi mundësi të... Mirë, le ta flasim me të ftuarit tanë, të cilët janë edhe përfaqësues edhe të dy mediave në kuptimin që i kanë studiuar të dyja, si në anën e medias greke, por edhe atë shqiptare. Kemi kënaqësinë të kemi në studio Çelik Rupli, analist i medias dhe kërkues shkencor po ashtu. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Faleminderit. Dhe do kemi edhe një lidhje nga Brukseli, por do kemi korrespondenten e medias mirënjohur Kathimerini në Bruksel, Aleksandra Vuduri. Good morning. Good morning. Good morning from me. Thank you for having us. Our pleasure. Të pyesim pak sa i përket idesë për të pasur një përballje të tillë mediatike, se një përballje, një krahasim është. Si kanë komentuar mediat shqiptare dhe mediat greke çështje të caktuara sa i përket marrëdhënieve të dy shteteve? Atëherë, faleminderit për mundësinë. Para se të përgjigjem pyetjes, dua të jap një shpjegim se si kemi arritur edhe pse kemi ardhur tek ky projekt konkretisht. Atëherë, projekti është në kuadër të Eliamep, Fondacioni Helen për politikën e jashtme dhe europiane, ka një eksperiencë gjatë në pjesën kërkimore dhe ka kontribuar gjatë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, përfshirë dhe Shqipërinë. Nga studimet dhe hulumtimet më pashme që ka bërë, përfshirë dhe sondazhe dhe opinione, ka arritur që të shikojë që shoqëritë mes dy vendeve, Shqipërisë dhe Greqisë, nuk janë aq radikalisht apo aq të larguara sa shpesh portretizohet nga media. Pra media është ajo që një farë mënyre e ndryshon këndvështrimin e secilës palë. Aq sa që mund ta sjellë pozitivisht, por nga ana tjetër luan edhe shpesh rol që të fryej stereotipe apo të flasë drejt ekstremizmeve. Kështu që në kuadër të këtyre observimeve, drejtori i programit edhe i projektit nga Eliamep, profesor Jan Hezar Makolas, erdhi me idenë që duhet të bëjmë një lloj monitorimit mediave se si në dy vendet në Shqipëri, si media në Shqipëri flasin për Greqinë dhe viceversa, se si media në Greqi flet për Shqipërinë. Edhe nga këtu nisëm që të krijojmë edhe sjellim në jetë këtë projekt, quhet Algri. Edhe të shohim periudha, për të thënë vërtetën Çelik, është një periudhë, duhet ta themi, maj-shtator 2022. Po, sepse projekti ka nisur në majin e vitit që kaloi. Po, është një periudhë krahasuar me 10 vite më parë. Një periudhë e mirë, apo do të na duhet që të flasim pastaj me korrespondentët? E kam fjalën në këndvështrim, pra 2022-shi, si është ndryshe nga 2021-shi, nga 2020-a? E qartë. Se koha e zbut edhe... Po, koha i shëron plagët edhe koha mund t'i zbusi edhe mund të sheshoj shumë këndvështrime që mund të jenë të kundërta, por gjithashtu edhe mund t'i fryej, domethënë. Në vitin 2022, rastet e studimit që ne kemi pasur tek raporti i parë kanë bëjnë me
takime dypalshe që ka pasur ministri i jashtëm grek në Tiranë në maj, ka qenë rasti i parë ku ka pasur shumë impakt mediatik në të dy vendet, që ne kemi parë si rast studimi, ka qenë hapja e negociatave të Shqipërisë, si është përcjellë nga mediat greke, dhe kemi pasur raste bashkëpunimi për shembull dypalësh në lidhje me shërbimin civil, ku Greqia shpesh asiston Shqipërinë në jug për fikjen e zjarreve, por jemi gjithashtu edhe nga ana greke kemi parë pastaj çfarë ka më shumë fokus media greke, por që mund të Çfarë ka patur më shumë fokus? Media greke. Po, në media greke. Unë për këtë do kisha dëshirë që të patjetër, e zgjerojmë bisedën, ë? Jemi shumë dakord edhe ne. Aleksandrën, edhe ajo është më shumë brendësi. Edhe do duhet të lija saj. Absolutisht. E kalojmë pyetjen tek Aleksandra. Alexandra, we were discussing with your colleague about what was emphasized even most about what happened in Albania in the Greek media. I would like to know which were the most important events that were discussed and commented in the Greek media. E pyet se çfarë është komentuar më së shumti sa I përket çështjeve shqiptare në median greke. Thank you. Well, first of all, this is the first report of our project, the Algri project, and we monitored the period between May of 2022 until October. So within this Ajo tregon pjesën ku ka ndodhur, sikurse përmendem, Ky është voti I parë që do kemi një tjetër në proces që e kemi. Po, ajo tregon pjesën e raportit sa muaj ka zgjatur. Yes, please. Within these 4 months, we had the visit of Foreign Minister of Greece to Albania as part of a tour to encourage, let's say, the European perspective of the Western Balkans. Ne gjatë kësaj periudhe ne kemi vënë re, I would like to translate. Ajo tregon se ka pasur një periudhë në cilën 4 ministra grek erdhen në Shqipëri për të përforcuar dhe diskutuar se I përket perspektivës europiane, pra turin e ministrave në Shqipëri. And then we had the opening of EU accession talks for Albania and North Macedonia, and how this was reported in the Greek media and of course the Albanian media. Çështja e dytë është hapja e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, se si është raportuar. Yes. But we also focused on several reports that show the Greek media are over-obsessed with the relations between Tirana and Ankara. And Ankara, you said? Ankara, you said? Ankara, yes, Turkey. Interesante. Ajo thotë edhe diçka interesante nga vrojtimi që kanë bërë, se Greqia, pra mediat greke, ishin shumë të interesuara për marrëdhënien që ka Tirana me Ankaran. Exactly. There was for many years this myth that the annulment of the maritime deal back in 2009 was because Tirana was serving the interests of Albania. And since then, until this day, the Greek media present Albania somehow as a proxy of Turkish interests against Greece. And this is one of the most interesting chapters, I think, in our report. Ajo tregon një çështje të rëndësishme që është trajtuar në raportin e saj, se Shqipëria është parë si një shtet I cili ka përfaqësuar interesat e Turqisë, e Ankaras, dhe ndoshta I ka dalë dhe kundër Greqisë sa I përket në këtë mënyrë duke mbrojtur interesat e tyre. Pra ka qenë më mbrojtëse, në rast se isha korrekte. Nëse mund të plotësoj diçka, edhe ka të bëj si historik pjesa e marrëveshjes detit që është bërë në 2009-ën, edhe fakti që është sjellë në gjykatë kushtetuese në një farë mënyrë mediat greke shohin që pas kësaj është Turqia, është Ankara. Është. Janë ata të fshehur. Qartë. Rugli was adding some things about your statement. You can continue. Okay, this is completely wrong. Turkey and Albania are two different countries with long and historic relations, as you probably know very well. So I think that the Greek media somehow do not interpret very well international relations
of two NATO allies, let's say. I mean, both Albania and Turkey are in the same alliance, so they over-excess about the frequent meetings between your Prime Minister, Mr. Edi Rama, with Turkey's President, Tayyip Erdogan. And if you remember well, for the months that we were talking in our report, the relations between Greece and Turkey were not that good. We had high tensions. Për vetëm për të bërë një përmbledhje shumë shkurtër, se duam ta kapim në një dy detaje pastaj me Aleksandrën. Ideja është që ata politika, pra gazetaria e politikës së jashtme në Greqi, duket se nuk e interpreton ashtu siç duhet marrëdhëniet tona apo marrëdhëniet diplomatike shqiptare, dhe sidomos takimet e zotit e kryeministrit ton me presidentin e Turqisë, edhe duke parë pak situatën delikate që mos të harrojmë nga ana tjetër Turqia dhe marrëdhënia që ka me Greqinë, që kanë qenë shumë delikate, madje u komentuan ai gjatë marrëdhëniet e mbështetja që i dha njëra tjetrës për mbështetja që i dha Greqia, sidomos në situatën e tërmetit Turqisë. Megjithatë, largohemi vetëm pak fare, mua më bën përshtypje një element. Në studim, nuk e di nëse mund ta diskutojmë bashkë apo me Aleksandrën. Në studim thuhet, ka një kontrast mes Shqipërisë dhe Greqisë, e cila ndodh shpesh, në Shqipëri komentohet më shumë Greqia, ndërkohë që në Greqi Shqipëria nuk komentohet aq shumë. Edhe në takimet zyrtare, po e njëjta gjë. Po, atëherë mediat, edhe nga studimi jonë, mediat në Shqipëri proporcionalisht në nivel sasior shkruajnë më shumë mbi Greqinë se sa mediat në Greqi shkruajnë mbi Shqipërinë. Kur ka takime dypalëshe, siç është rasti vizitës së ministrit i jashtëm grek Dendjas në Tiranë në majin e kaluar, në të dy anët pati mjaftueshëm mbulim nga mediat, por që në nivel pastaj cilësor dhe përmbajtësor se çfarë u raportuar, këtu pastaj ne kemi sjellë në analizën edhe në raportin tonë. Që është? Të dy ministrat folën për një seri çështjesh dypalëshe që një farë mënyrë do duhet adresojnë, ku përfshihet marrëveshja mbi detin, për herë të parë ministri i jashtëm përmendi njojën e pensioneve, ku Greqia po oponon me Shqipërinë, përmendi abrogimin e ligjit luftës, përmendi integrimin evropian e tjerë, por ajo çfarë doli në media dhe që mori më shumë vëmendje ishte një deklaratë në lidhje me çështjen çame, ku ministra jonë e jashtme ngriti si temë që do duhet të flasim e tjerë, ndërkohë që në të njëjtën konferencë për shtyp, ministri grek tha që për neve si çështje nuk ekziston. Vetëm kjo që mori në nivel vëmendje nga të dy ministrat shumë pak cilat janë fjalët që janë përdorur në median greke? Nga shtypi shqiptar që ishte që Dendjas na kërcënojnë në mes të Tiranës, na shantazhon e tjerë, duke thënë që çështja nuk ekziston, ndërkohë që nga mediat greke ishte provokimi i ministres tonë që ta ngrej atë si çështje. An aggressive Albanian foreign minister, shkruan kontra dhe këtu ju e keni në toxic words. Pra një ministre e jashtme ndjese thash toksike, agresive. Një ministre e jashtme agresive, një provokim nga shqiptarët, ka shkruar Demokratja Deli, veto për kursin shqiptar të Europës, kursin Europës. Një farë mënyrë në qoftë se sillen çështjet parapranueshme, media ka sjellë që Greqia kërcënon me veto ndaj integrimit të Shqipërisë, gjë që s'është e vërtetë. Kështu që gjithë kontributi jonë në këtë sens është që të marrë raste të tilla edhe të thotë që ku media egzageron edhe nuk i shërben një lloj ndërmjetësimi apo mirëkuptimi të pikpamjes së dy vendeve. Tani, për ta kuptuar ndjes, janë të dyja mediat karshi njëra tjetrës, toksike, ose agresive, ose raciste, apo... Mediat në të dy vendet, ka media ku në të dy vendet që e përdorin gjuhën që i shkojnë më përtej audiencave ekstreme. Kështu që edhe në Greqi, edhe në Shqipëri nuk janë... Se ndajnë do të kush më shumë e kush më pak. Në të dy vendet ka. Kështu që kanë audiencët e tyre, i mbështeten nga forca politike të caktuara, i shërbejnë elektorateve të caktuara. Po, edhe diçka, duke qenë se media ka një rol shumë të rëndësishëm edhe në mënyrën se si pasqyrohet një mbledhje apo një event i caktuar, kur dikush ndoshta nuk ka mundësinë për ta ndjekur live dhe sheh vetëm titujt. Jeni marrë me pjesën se sa ndikon media në interpretimin apo me nxitjen e gjuhës së urrëties të secili shtet për shtetin tjetër. Ose sa rol ka media edhe në këtë kuptimin? I gjithë qëllimi i projektit
edhe i raportit që ne sjellim ka të bëjë pikërisht me këtë, që të evidentojmë një lloj qasjeje që media i shërben në diskursit apo narrativës politike që vetëm nxit. Kështu që ne duhem t'i largohemi pak vetëm kësaj qasjeje dhe të sjellim raste konkrete ku themi që media mund të shërbejë ndryshe edhe mund të bëjë ndryshe. Një rast konkret që kemi sjellë në këtë studim ka të bëjë me pjesën e hapjes negociatave të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në këtë rast, për shembull, media tek ne, edhe në Greqi sidomos, ka humbur një rast që të komunikojë më saktë dhe më mirë se sa e rëndësishme është për Shqipërinë mbështetja që Greqia për shembull mund t'i ofrojë gjatë procesit të rrugtimit evropian. Është vend i BE-s, është vend kufitar, është vend ku ka një masë të madhe shqiptarë që jetojnë aty, edhe është një vend që konkretisht mund t'i ofrojë Shqipërisë know-how në gjithë procesin e integrimit evropian. Mund ta pyesim dhe Aleksandrën ndoshta se si është parë dhe hapja e negociatave, ose se si është komentuar. Edhe roli që media mungoi ta ofrojë pikërisht, por thjesht bazohen në deklarata sipërfaqësore që pastaj nuk shkojnë në thellë. Okay, Alexandra, we are talking about the EU accession, the Albanians' accession in the EU, and we would like to know how it was reported from the Greek media, what it was said, what most important topics were missed and not mentioned. Your colleague here was telling us that also Greece as an EU member country must mention also why it is important to reinforce this discussion and this perspective also for Albania. Well, first of all, Albania's, the opening of talks with the EU was a very significant chapter last year for the region and as well as Greece. I mean, Greece is supporting Albania's European perspective for quite some time now, since 2003, if you remember well. However, the Greek media... Është një moment shumë i rëndësishëm pjesa e marrëdhënieve apo bisedave për aksesimin, pra të bërjes pjesë Shqipërisë në Bashkimin Evropian. So I'm afraid, however, that the Greek media did not highlight the importance of this fact, and they missed the point that by helping Albania and even North Macedonia to fulfill their path towards the EU, it could only benefit Greece as well. So they're missing the point of the importance of both Albania and North Macedonia to be members of the EU. They're focusing on interests of Greece, of how Greece should push Albania to respect, for instance, the Greek minority rights, but they're missing the big picture. Let's say. Yes. Ajo tregon që në fakt i vjen keq sepse Greqia nuk ka arritur përgjatë këtyre bisedimeve që të theksoj, media greke, se kur them Greqia, duke qenë se flasim për mediat, ndjes. Mediat greke nuk e kanë pasqyruar ashtu sikur se duhet, ndoshta kanë harruar që të theksojnë rëndësinë që ka mbështetja që duhet të jap Greqia, shteti grek Shqipërisë në mënyrë që të avancojë Shqipëria apo të ndihmojë në plotësimin e kritereve në këtë rrugtim të saj në Bashkimin Evropian, duke qenë se gjithë shtetet ajo thotë që përfitojnë nga kjo situatë, përfshirë edhe Greqinë. And this is what we highlight in this first report, that the media in both countries should reflect more on the benefits that a European Albania will bring to Greece and the whole region. And it seems that this is the point that our government, the Greek government, is highlighting for quite some time now, even in December, with so many visits of both our Prime Minister and our Foreign Minister, was exactly to point that our bilateral relations will definitely improve through Albania's EU accession. And this is something that the Greek media, unfortunately, are missing for the time being. They're not focusing so much on this important development. Ajo thotë që mediat greke kanë harruar të tregojnë sa rëndësishme është një Shqipëri europiane dhe se sa do të përfitonin të gjithë, jo vetëm Shqipëria, Greqia, por i gjithë rajoni, duke qenë se qeveria thotë nga ana tjetër ka kryer disa vizita në shtetin
ekzisto në mënyrë që të ndihmoj apo të ndihmoj sa i përket këtyre marrëdhënieve dhe ka treguar që ka dhe interes për të forcuar marrëdhëniet bilaterale mes dy shteteve dhe sigurisht për ndihmuar dhe Shqipërinë për të qenë në nevojë së shpejti. Alexandra, I would like to ask you not only on political theme that, yeah, for sure is important when it comes to media, but even on daily news. When I mean daily news, even when it comes to crime. I remember maybe 1 year before there was a loss of life of a mother and her child, and the first headlines that we saw on Greek media was the doubts are on some Albanians. So when it comes even to a daily news, how are Albanians, I mean, when it's reporting, do Albanians always come first as the people who are organizing crime, who they do crimes, or working on that? Sorry, just to translate the question, because it was a long one. Po e pyes jo vetëm në çështje politike, po edhe në lajmet e ditës, në lajmet e kronikës, të cilat janë shumë të rëndësishme, sa stigmatizojnë shqiptarët, se këtë po përpiqesha që të gjej edhe unë termine, sa stigmatizojnë shqiptarët, pra sa janë shqiptarët të parët që drejtohen me gishtë se janë ata që e kanë kryer një krim. Ja. You are very right. When a crime is reported and someone of Albanian origin is involved, TV programs and websites are focusing on his nationality. Kur një krim ndodh nga një shqiptar, mediat greke fokusohen te nacionaliteti i tij. Even though he or she might be living in Greece their whole life. Edhe nëse ka jetuar në Greqi gjithë jetës së tij. And this is something that we will be focusing in our next reports on the way the media are reporting crimes and how they highlight the origin, the country of origin of people involved in these crimes. Dhe këtu do fokusohemi herën tjetër për të parë se sa media fokusohet tek origjina e personit që kreu krimin dhe jo tek krimi në vetvete. Because we are talking about people who might be criminals, but they're also living in Greece. They have their own rights here. So it's very wrong to highlight especially the country of origin when it comes to Albania. Është e gabuar të theksohet nacionaliteti, sidomos kur është shqiptar sa i përket krimeve apo ngjarjeve të cilat mund ndodhen nga një person i cili mund të ketë jetuar dhe qëndruar në Greqi me gjitha drejtat si një person në Greqi ose si grek. A higher discrimination rate, if we can say. Pra një diskriminim më të lartë. Yes. However, there are some tendencies the last couple of months regarding mainstream media and popular newspapers, I mean prestigious papers. In the railway accident in Greece, the victims were also children of parents of Albanian origin. And the media there did not mention the nationality. And for me, this is very positive, to be honest. The pain was the same for a Greek parent and Albanian parent. And this is another example of how very well integrated the Albanian community is in Greece. And this is very well perceived in the Greek society. Ajo tregon për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në Greqi përpara disa javësh, aksidentin në një stacion kurorëzor, treni i cili është përplasur dhe ka shkaktuar shumë persona të cilët kanë humbur jetën, kur thotë që ndërta ishin edhe shqiptar, por media greke nga ana tjetër nuk ka përmendur, nuk i ka ndarë grek apo shqiptar, dhe kjo thotë që kjo tregon që komuniteti shqiptar është përfaqësuar, është integruar mirë në komunitet, dhe kjo tregon dhe një qasje pozitive të medias greke. Ndaj shqiptarëve në këtë rast. It was our children in this case. Sorry? It was our children. Ishin fëmijët tanë është në media. Not theirs, not ours. There was no separation. And if you also remember, there was a crime in Thessaloniki last year. A football fan, a very young guy, was beaten to death
Yeah. And of course, the first reports were highlighting that some of the culprits were of an Albanian origin. There was an interview 2 weeks ago of a mother of one of the culprits who is from Albania, and the interview didn't mention that she was from Albania. It was only you could understand that she was from Albania because of her name, and she was apologizing. They gave her the right to apologize to the family of the victim. Okay. So we see slowly, and this is very important to be said, that the Greek media are starting, at least the prestigious, let's say, papers do not highlight the country of origin. Even in that case of a crime, Alexandra, they gave the right to a mother to apologize without naming that she's from Albania. Yes. Alexandra, po tregon një rast tjetër të një ngjarje të rënd, një plagosje që shkaktoi dhe vdekjen e një personi në Selanik, ku një nga agresorët, një ndër ngjarjet e fundit nga agresorët ishte edhe nga një familje shqiptare, dhe para 2 javësh ishte një intervistë nëna e tij, e cila u ftua aty për të kërkuar falje publikisht edhe familjes së të ndjerit, dhe nga mediat greke apo nga intervista nuk u prezantua si shqiptare, por është kuptuar vetëm nga emri i saj që është shqiptare. Pra nuk është theksuar. Okej. Është një qasje ndryshe që media mund të japin më pak diskriminuese. Sepse në vendet e Europës në fakt e ka edhe një politikë të tillë pak a shumë, që të mos përmendet vendi i origjinës së dikujt që kryen një krim. Stigmatizimi, se Flori e përmendi pak më përpara, stigmatizimi si është nga ana e Shqipërisë sa i përket Greqisë apo çështjeve që mund të kenë të bëjnë me ta? Nuk është i njëjtit nivel, sepse prezenca e Greqisë apo e grekëve këtu nuk është aq e madhe. Kur bëhet fjalë për shembull për një ngjarje që ka të bëjë me kur ishte më parë rasti i ekstremistëve të djathtë, atëherë shifej më shumë, edhe vinte më shumë me tituj që mund të jenë negativ. Por që nuk është të njëjta, media jonë është pak shumë neutrale. Nëse mund të jenë dhe komentet e fundit, përpara se të mbyllim besoj edhe bisedën, po është pyetur dhe publiku, publiku shqiptar dhe publiku grek, gjithashtu për të ndarë disa opinione. Më bëri përshtypje se si janë të ndarë përqindjet, pra cilat janë problemet që ndikojnë tek marrëdhënia Shqipëri-Greqi. Në rastin e Shqipërisë e para që zë 30% është zona ekskluzive ekonomike, EEZ-ja, që mendon që pse nuk i ka këtë marrëdhënie të mirë me Greqinë, për të thënë vërtetën, një përqindje shumë e lartë, nuk e di nëse një pjesë kaq e madhe e njohin EEZ-n. Është bëhet fjalë me delimitimin e kufijve detare edhe për përcaktimin e saj. Ndërkohë në rastin e Greqisë është Albanian expansionism. Tani, kjo reflektohet edhe në media. Pra ekspansionizmi shqiptar. Po, Shqipëria e Madhe. Shqipëria e Madhe, Greater Albania. Është 12.5%. Po, që është i pari nga shqetësimet për greket. Ky është një sondazh i realizuar po ashtu nga një think tank, nga Mediat në 2021, edhe flet pak a shumë për shqetësimet që kanë shoqëria shqiptare dhe greke. Siç shifet edhe aty, nuk janë simetrikisht të ngjashme. Ne kemi shqetësime të tjera, ndërkohë që greket kanë të tjera. Edhe në media reflektohet pak a shumë njëjtat gjëra. Ne në media, për shembull, mediat tona reflektojnë shumë shpesh ngjarje që kanë të bëjnë me takime dypalçe ku vetëm fokusi është çështja e detit e tjetër, ndërsa për grekët nuk është kjo. Edhe diçka, çamëria, me që jemi tek zgjerimi i territoreve. Ta mbaroj për këtë edhe pastaj edhe për çamërinë. Kur për neve është çështja e detit, vjen për shkak të pasojës që ka pasur anullimi i marrëveshjes edhe të tjera, dhe mbetet gjithnjë si patate e nxehtë ku mendojmë gjithnjë që pala greke do na fusi prapë në një farë mënyrë edhe do bëjë. Si do të marrë një koment të shkurtër Aleksandrës për çamërinë, që është për Greqinë e Madhe është për shkak të Kosovës që ka pavarësinë e saj influenca shqiptarëve në rajon është rritur etj dhe në një farë mënyrë një pjesë e shoqërisë greke i tremet Shqipërisë Madhe. Ndërsa për çamërinë në Greqi nuk ekziston si çështje dhe nuk hapet fare si debat edhe nuk është fare. Ndërsa për neve as nuk komentohet, as nuk raportohet është 2.5%. Pothuajse minimale apo 0. Ndërsa në Shqipëri po. Mund ta pyes çfarë raportohet edhe në këtë përqindje të vogël. I would like to ask you, Alexandra, regarding çamëria. What is reported, even it is in a really low percentage? In the Greek media, I'm asking.
That was one of the interesting elements in our first report. You know that officially the Greek state does not recognize this issue. Greqia nuk e njeh çështjen e çamërisë. Yeah, our foreign ministers, our prime minister say that this issue is not on the agenda of talks. Ata thonë që kryeministri dhe ministri i jashtëm thonë që kjo çështje nuk është në agjendën tonë të bisedimeve. However, for an issue that is not officially on the agenda on behalf of the Greek state, as you can see in our report, following the visit of Mr. Dendias in May and his press conference with his counterpart, the headlines were highlighting exactly this, the CHAMS issue, which is not existent for Greece, but controversially, it was part of the Greek media's headlines. And again, by focusing on a statement of the Albanian foreign minister, the Greek media missed the point of Mr. Dendias' tour in the Western Balkans and Albania, and of course the positive climate and the decision of the two governments to resolve issues like the delimitation of the maritime borders. Ajo tregon edhe pse për Greqinë, ajo tregon edhe pse për Greqinë kjo është një çështje inekzistente për qeverinë greke, nga ana tjetër në maj kur Dendias, pra ministri i jashtëm grek, erdhe në një tur në Shqipëri dhe në Ballkanin Perëndimor, u cek kjo çështje dhe mediat greke, edhe pse për ta nuk është çështje inekzistente, u diskutuan, patën titujt kryesorë të mediave, e diskutuan dhe raportuan këtë çështje, folën për këtë çështje. And what did they reported? What did they say? They said that there was a provocation, if I remember well. Ishte provokim. The CHAM issue could prevent Albania's EU accession path. Çështja CHAM mund ta ndalojë rrugtimin e Shqipërisë drejt të Bashkimit Evropian. They're always using this issue along with the rights of the Greek minority the media are urging the Greek government to use both issues to make its point when Albania will negotiate its path to the European Union. Është një çështje e cila përmendet sa I përket çështjes së rrugtimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian si një çështje delikate e cila mund ta stopojë Shqipërinë. Well, it's a very sensitive issue. We don't discuss it. Nuk e diskutojmë. And I hope that after some years that Albania will become finally an EU member state and that we will have resolved all other issues, that some historians and the media will focus on this issue to put things in the right dimension, because, you know, when things are unresolved and people don't talk about it, there is a mythical dimension around some issues that is being exploited by both politicians and by the media as well. Ajo thot kur çështjet nuk fliten, mbesin çështje mitike, pra legjenda apo mite në mes të kësaj situate, por thot që urojmë që pasi Shqipëria të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, kjo çështje të ngrihet, të flitet, në rast se gaboj pasi, tha, after. Pasi Shqipëria të pjesë e Bashkimit Evropian, të flitet nëpërmjet medias, historianëve dhe të zgjidhet kjo çështje. T'ju falenderojmë që ju kishim në program. Faleminderit shumë, Çelik. Faleminderit shumë. Thank you, Aleksandra. Thank you. Thank you. We will look forward for the next one. Second stage. Yes. E kemi gati raportin e dytë dhe besoj në fund të majit do ta kemi të publikuar. Mrekulli. Ne ndërkohë do të ndryshojmë pak atmosferë, pas pak do të ndalim tek situata në Shqipëri në lidhje me rritjen e çmimeve, sepse sigurisht ka patur raportime rritja e çmimeve të fruta perimeve është e çmendur tashmë në Shqipëri. Megjithatë ne duam që të bëjmë një krahasim në cilin qytet po shiten më shtrenjtë frutat dhe perimet.